Brenda kësaj qendre mjekësore, çdo ditë qytetarët vinë për të marrë trajtim. Pas vizitave mjekësore, pacientët në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Shtime marrin edhe recetën e ilaçeve. Por tash një kohë ata detyrohen t'i blejnë vet banat e shkruara në të. Pas infuzionet, më kanë detyruar me blesë skuan, po thonë, ka që me mjekë u hongra unë se tash, në një social jam. E thanë me blejnë infuzionet, për ditë jam t'i blejnë, 52 me blejnë. Ski qore pa i blejnë, kone si kem kushtet me blejnë, duhet më detyru pa tjetër, duhet me një bërë që atë nëjë sen edhe me blejnë, se skuan. Ngarkes më të madhe për sigurimin e ilaçeve kanë pensionistët. A me blejnë borë, nështë me blejnë, me i qenjerë. Edhe të tjerë pacient konfirmojnë se paguajnë vet për terapinë përshkruar nga mjekët, pasi që ajo nuk sigurohet nga qendra mjekësore. Po, më kara, vjet jam kanë, jam kontrolu, i kum bje barnat vet. Infuzionat, gjilpanat, gjitha, nuk është e hershme për poplin tonë, se edhe për mshelin, edhe për risin qmimet, edhe për latë pak të në shteti me pas të sigurët për poplin. Shteti s'është në rregull. Më ka shteti në rregull, mi pas barnat këtu. S'ki nevojë me dalë mi blekur kush me qytetare. Mirë po, s'ki çare. I smuti nuk dvej, duhet me dalë mi blej, me kry punë. Se ka mungesë të barnave esenciale, e konfirmojnë edhe zyrtarët e mjekësisë familjare. Zakonisht kemi mungeset të terapisë parenterale, si që një injekcionet, infuzionet. Kemi mirë dhe kemi munges për shembull edhe për barnat orale, cilat na ka furnizuar përpara ministria, mirë po tash çka ka ndodhur, nuk po di, edhe barna për sheqer, edhe për yndyr, edhe aspirina. Kadriaj i ahedh përgjegjësinë Ministrisë së Shëndetësisë që nuk i siguron të gjitha medikamentet e nevojshme. Edhe kur na thrasin, mi mor barnat, domethënë, për 179 produkte, cilat ne i kërkojmë në apin veç 70. Ndryshe nga Kadriaj, mendoj nga Partia Demokratike në këtë komun. Kjo është si pasoj e keq menaxhimit të drejtorit shëndetësisë dhe drejtoreshës ose ushtruesës së drejtoresë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Shtime. Komuna e Shtimes ka ndarë një fond prej 60.000 eurosh që të siguroj vet barnat me të cilat nuk furnizohen nga ministria.